Mirë mbroma të nderuar të leshikues, e kështu në emisionin e vjetë ADN, Ardë Demokraci Natyr, i Liru dhe unë duat ju falenderoj të nderuar të leshikues, se kjo emision ka arritur ato pritë shmëri që unë dhe stafi im kemi pasur në filim. Falemderit për vëmëndjen që të regoni, sidomos në Youtube duke shikuar vazhdimisht edhe ato video që ne kemi postuar më parë për të emisioneve të kaluara. Por qëfar ka ndodhur në këtë ndërkohë? Në këtë ndërkohë në ambientin kulturor dhe akademik, është shtuar debatin bidis atyre që pretendojnë të zgjidhin probleme në thojza problemet të akademis, pra ajo që është rritur situa shpesha sa që në rrethet tona që e turbo albanologi, në kuptimi që karakterizon dijen mediokre, amatore, të atyre që mendojnë se duke shkruar apo duke fantazuar për historinë e Shqipës bëjnë në shkencën në mbi Shqipën. Me këtë duat merem në editorialin tim, por po ashtu dua që në këtë në pjesën e dhjetë pra të emisionit tim, t'ju tregoj edhe për aventurat, projektet e disa të rinjve në Shqipëri, që në paraqesi një Shqipërin dryshe. Por, për para se t'kalojt në emisionin tim, fillojmë me komentin. Komentin të cilin unë kam titulluar Dia Albanologike, Turbo Albanologia dhe Duo Albania. Leta fillojmë atëre me komentin tim. Okay. Në mjedisin publik shqiptar, veçanërish këto kohët e fundit janë gjallëruar amatorët e albanologjisë. Gjithkush me pak aftësi për të shumë fishuar e entuziasmin patriotikë, Nis aventurën që të tregoj se Shqipja është një gjuhë hynore, se me anë të Shqipës mund të shpjegohen edhe gjuhët që nuk njihen akoma, se Krishti ka folur Shqip e plot marrëzit të tjera. Si të mos mjafton të kjo, këta sharlatant fantaksur u janë turur edhe ikonave të paprekshme të shkencës shqiptare si Qabej, Demirajt, por edhe të tjerve, duke i quajtur të paftë dhe të shqitur të hasmi jugor apo verjor, me kjënëse në studimet e tyre, nuk kanë treguar të vërtetat që kanë zbuluar këta delirantë, që kanë pushtuar rjetet, ndonjë herë dhe ndonjë studio televizive, për të nga dëshmuar të gjithve se në shumicë, ne shqiptarët vuajmë nga delire dhe afshet etno gjusore, dhe tani në fund entuziasmi për të shpjeguar me antë gjus gjithë qka që lidhet me historinë e njëriut shqiptarë, po shfaqet si një sëmundje. Paradoxin në i matë është se libra të këtyret fantaksurve i merë dhe i propagandon edhe Biblioteka e Akademisë Shkencave, duke u justifikuar se kështu do të nëzis debatin shkencorë. Edhe në këtë rast, të duket se punët nuk janë aqmirë është për të ardhur keqë që debatin për problemet të albanologjis, apo të antropologjis, apo të Shqipës dhe të historisë shqiptarve, me ndonë të nëzisë shqitë si i librarisë akademisë shkencave dhe jo vetë akademia. Të kuptojmë i drejt që në fillim, në kushtet e lirisë të shprejurit dhe të lirisë të fjales, se cili është i lirë të shkruaj dhe të botoj qëfar të doj a i dhe qëfar të doj e bardha zemër, njafë që të mos bëjthirje për luft, për dhunë gjinore apo fetare. Letërsitë të tila që lullizoj në sajtë të konspiracionit, të gënjeshtrave triumfuset të delirantve dhe të skripve, kanë lullizuar më par edhe në vëndet të tjera. Jonathan Swift, në librin e titë për këthyre dhe në Shqipë, për rallat e fuqis dhe satirat të tjera, e tregon me mjeshtëri këtë realitet të mbytur nga kjo letërsi konspiracioniste. A i madje, gjithë një në formën e satirës, propozon edhe ngritën e një strehe publike për njerëzit me së mundjet pashërueshme për të mirën e përbashkët të gjithë dhe të nështetasve dhe të madhërisë të tip, është fjalla për anglinë, dhe bërë më të edhe një preventiv të shpenzimeve ditore të një strehe për të pashërueshmit dhe ndërtaj i logaritë. Budalen të pashërueshëm, shkrimtarucët e pashërueshëm, gënjeshtarët e pashërueshëm dhe mburavecët dhe ciplasurit e pashërueshëm. Në Shqipëri, kjo strej funksionon si një godin virtuale e Akademisë të Turbo Albanologisë, pra e një areali ku Shqipja dhe Shqiptarës vizatojnë si qendra e botës. Ma dhe ankti për të nxjeri denë se ne kemi qënë të parët në këtë planet, i ka bërë budalen të pashërueshëm të shpallin se edhe kafshët edhe bimët në këtë planet kanë lindur pas shqiptarëve. Ndërko, në Tiran, disa të rinjë të talentuar kanë nisur një projekt me një emër të thjesht në pamje por të bukur, dua center dhe lovë Albania. Ata promovojnë Shqiprin tjetër në aktivitetet që organizojnë dhe janë të bindur se Shqipria është e bukur kështu, si që është pa që nevoja të shpalet si vëndi me gjunë që ka folur Jezu Krishti. Në lidhje me argumentin e Shqipes dhe të historisë saj, në apsirën publike shqiptare ka njësur të zhvillohet edhe një debat tjetër. Përkatsisht a i që ka të bëjmë me, përku, me përkujtimin e një date që lidhet me gjuhën Shqipe, është pjalla për Kongresin e drejtë apo atë që njëtë si ku që sankcionoj gjuhën letrare standarte shqipe që unë bajt në vitin 1972. Akademia e Shkencave të Shqipëris dhe ajoj Kosovës kanë vendosur të akremtojnë këtë datë në stilin dhe formën e triumfalizmit dhe të përkujtimeve me e me labdi. Një pjesë tjetër opinionit akademik, mendon ndonë se kylloj protagonizmi për të shenjtëruar me triumfalizm një gjarje që meritojnë një refleksion tjetër, ka shkaktuar debatë. Përja shtimi gëgërishtes letrare nga qarkullimi kulturor, prej shumë kohësh, shiet sot si një handikap i math, po ashtu, dështimi projektit për të mësuar dhe ngulitur standartin ka siel një debat më vete ndërsa prirja e studiuesve të sotëm për të vështruar vetëm të kaluarën, si ato ikonat të tempull, e ka lënë largë dje në Albanologjisë për të trajtuar argumente më të thella dhe më bashkë kohore. Pra jo vetëm një riciklim i së shkuarës me formën e lartësimi dhe riprodhimit nacional e romantik, sepse kështu me të drejtë duket si kur jemi në garë me turbo albanologjin e përfajtsuar nga delirantët e rjetëve sociale dhe skribve që janë në garë për të treguar se edhe zojqët para se të cicërinën flistin Shqipë. Ky ishte komentim.